Matës banorët janë larguar, janë vendosur në një perimetër sigurie ku nuk rrezikojnë jetën e tyre. Në këtë moment janë vendosur forca zjarfikse të cilat po bën të mundur hedhjen e ujit edhe për të shuar tymin e madh të cili ka është ngritur në ajër nga ky shpërthim. Ajo që ne shohim ose pak që ka fokusuar dhe operatori Ervin Kamberi janë banor të zonës, të cilat janë më shumë kurioz për të parë atë që ka ndodhur sesa janë prekur nga kjo banesë, sepse familjarët janë këtu për brimeje, por siç thash e kanë ende të pamundur që të prononcohen dhe të flasin pasi ishin tepër të tronditur nga pamjet që sapo pam dhe të gjithë bashkë me televizionistët i përsollëm drejt për drejt në orën 11:00. Aktualisht janë forcat të IKMT-s dhe ato xhenjere që janë ende në zonë për të bërë të gjithë procedurat përkatëse siç ndodh në raste të tilla, ndërsa familjarët janë ende duke komunikuar me të afërmit e tyre dhe ende të tronditur për të folur ose për të dhënë një prononcim. Nuk e di nëse do të mundohem që të kemi një komunikim. Jeni gati? Un kam pranë meje Taulant Caushllarin, i cili është edhe pronari i banesës Peskallçi, e cila sapo u shem. Si ndjeni dhe çfarë ka ndodhur nga gjithë kjo problematika juaj? Ndihemi shumë të tronditur. Ne nuk kemi kumë. Nisi janë pamje vërtet të rënda dhe zotria ka ende të pamundur që të flasë e kuptueshme dhe e kuptoj, janë momente të vështira për këta banor. Është shumë tradicë dhe janë momente të vështira edhe për ne që po ndjekim live në këto momente të gjithë këtë situatë. Ajo pak që ne po shohim është se janë ende zjarfikse dhe punonjësit e IKMT-së të cilët po bëjnë të gjithë procedurat përkatëse. Forcat policie kanë qenë të shumta. Ndërkohë për këtu pranë është duke u zhvilluar edhe një pjesë projektit të unazës së madhe, shikojmë që janë vendosur, janë bërë disa punime dhe me shembjen e kësaj banese do t'i hapet rrugë ende punimeve të tjera, por si thash këto banor, familjarët e kësaj, familja Caushllari nuk është kundër projektit. Po. Thjesht dëshiron që të ketë një vlerë konkrete se sa është banesa e tyre. Pasi edhe dy, po, edhe sepse edhe dy institucione si thash, si ARSH ashtu edhe Agjencia Shtetërore e Kadastrit ka dalë me dy vlera të kundërta dhe këto e kanë ende të paqartë. Nuk është se kanë pasur një komunikim institucione për të mësuar vlerën reale. Kanë tentuar, por më thanë që ende nuk është se kanë pasur. Para dy ditësh i ka ardhur lajmërim dhe janë zerë nga shtëpitë e tyre. Ata thanë që nuk kanë pasur askone duhur për të nxjerrë orën ditë. Mario, më dëgjon? Po, dëgjoj, dëgjoni si. Flasim pak të lutem për të qenë më konkrete se si që kur nis problemi me këtë familje dhe për çfarë ka rënë dhe për çfarë nuk janë dakord. Pra, ka patur një rënje dakord fillimisht dhe më pas ka ngecur problemi tek vlera. Atëherë, këto thonë që para dy vitesh, kur është prezentuar dhe projekti i unazës së madhe, kanë pasur një komunikim, kanë rënë dakord për projektin, duke qenë se sjell zhvillime dhe nuk është se janë kundër, por nuk kanë rënë dakord me vlerën reale të se si vlerësohet prona e tyre. Pasi dy institucione, si Agjencia e Shtetërore e Kadastrës, por edhe ARSH, kanë dalë me dy vlera të kundra dhe kjo ka krijuar dhe një lloj kakofonie mes tyre, sepse nuk e din se sa do jetë vlera reale e pronës së tyre dhe këtë që ato kërkojnë. Pasi thanë është një investim goxha i shtrenjtë, duke qenë se banesa është peskatshe dhe